Bojkoti i procesit mësimor të studentëve të Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës vijon. Konfirmimi për radiotelevizionin Adrianet vjen nga Isam Yzyraj, i cili studion në Fakultetin e Shkencave Politike Juridike, njëherësh është edhe antar i Këshillit Studentor. Atëherë pas një javë ngujimi brenda universitetit, 24 orë, studentët tani më janë larguar nga mjediset e universitetit, por nuk janë rikthyer në mësim. Do me thënë studentët kanë tendencë për të bojkotuar procesin mësimor, eksaktësisht për të bojkotuar këtë sistem mësimor, të themi të drejtën, pra kanë boshatisë auditore. Studentët janë të qartë në kërkesat e tyre, të cilat kanë gjetur edhe mbështetjen e pedagogëve. Në Universitetin Aleksandër Mojsiu Durrës nuk mund të flitet për presione. Pedagogët kanë dalë një zëri, fakultetet janë duke dalë çdo ditë në deklarata mbështetëse për studentët, për protestën e studentëve. Pedagogët kanë edhe hallet e tyre tani më, që po i bëjnë dita ditës publike. Pra janë pro studentëve, pro gjitha kërkesave të studentëve dhe pro bojkotit të studentëve, por pedagogu e ka detyrë që të shkojnë auditor qoftë edhe me dy studentë të çdo orë në mësimi. Ndonse nuk mund të përcaktohet një shifër e saktë, rreth 57% e studentëve të Universitetit Aleksandër Mojsiu janë pro bojkotit të procesit mësimor, i cili do të vazhdoj pa fat deri në rrëzimin e ligjit të arsimit të lartë. Si shdemë tani janë dikun tek 56-57% të studentëve, të cilët kanë shprehur dëshirën për ta bojkotuar mësimin. Pjesa tjetër kanë edhe frikë për shkak të shtyrjes së sezonit, askush nuk do që të bëjmë mësim në gusht për shembull, sepse ky mësim do kompensohet. Dhe thonë për hir të mos bëjt mësim në gusht, po shkojmë në pra auditore sot. Ndërkohë, që nëse qëndrimi i qeverisë kundrejt kërkesave të studentëve do të jetë i njëjtë, nuk përjashtohet mundësia që lëvizja studentore të radikalizohet. Janë studentë me vullnetin e tyre të plot, që janë duke i thënë jo këtij sistemi arsimor, duke bërë presionet e tyre me bojkot, e cili mund të radikalizohet për hir të vërtetës në ditën e vijim. Bojkoti i procesit mësimor i studentëve të Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës është një fakt. Universiteti nuk ofron më dije, dhe nëse nuk do të hidhen hapa konkret për ta ndryshuar këtë qasje, auditorët do të vijojnë të qëndrojnë të zbrazur.